Polka Dulcinea është vepër muzikore e shkruar në vitin 1880 nga kompozitori i famshëm napolitan Leopold de Wenzel gjatë një ndrimi në Ulqin. Pas 130 vjetësh kjo vepër u zbulua dhe arriti në Ulqin, me hollësisht për këtë në materialin në vazhdim. Vepra muzikore Polka Dulcinea është kompozuar në vitin 1880 nga kompozitori i famshëm napolitan Leopold de Wenzel gjatë vizitës që i bëri Egjiptit, Grecisë dhe Perandorisë Osmane, ku ndalë në Ulqin. Polka është shkruar në 3 versione, për piano, vokal dhe piano dhe orkestër. Kja vepër e quajtur Polka Dulcinea, pra sipas emrit të qytetit të Ulqinit, u zbulu dhe u shkru gjatë vitit 1880, kur kompozitori i shkolluam napolitan Leopold de Wenzel gjatë vizitës së tij në Egjipt, Greqi dhe në Perandorinë Osmane, u ndalua dhe në Ulqin. Ai si duket, duke dëgju disa këngë popullore dhe duke pa disa valle të Ulqinit, të cilat normalisht duhet ende me i studiu, ai u inspiru dhe shkruajti këtë vepër Polka Dulcinea. Unë mendoj se kja polk përveç elementeve të folklorit dhe këngëve popullore tona, ka dhe elemente të polkave evropiane pikrisht të Strausit, se ka qenë koha e Strausi kur ka qenë shumë i popularizuar në Evropë. Dhe kur u interpretua herën e parë, ka informata? Kja vepër së pari u interpretu me vitin 1881. Dhe me thanë 130 vjetë kanë kaluar kur u interpretu së pari në teatrin mbretëror në Londër, ku sipas dhanave të cilët i kemi zbuluar ne, ka qenë prezent dhe mbreti angles. Ma vonë, ky kompozitor, i cili ka qenë edhe dirigent në këtë teatrin mbretëror, gjithashtu ka qenë edhe dirigent në skenën e njoftun për atë kohë të evropiane në Paris Olympia. Dhe këto kja vepër për së dyti herë u interpretu. Pasi që u dëgjua se ekziston një vepër e tillë dhe profesori i muzikës Jusuf Lika u angazhua përmes miqve të mësoj më shumë për këtë dhe të siguroj, çka edhe ja arriti. Ai në rrëfen për përpjekjet që bëri, por edhe për peripetit në të cilat hasi gjatë kësaj rruge. Para 2 viteve, në skenin muzikore në Ulqin, u takova me ish profesorin tim, kompozitorin Akil Koci, i cili jeton dhe vepron në Londër. Une je bisedova për këtë rast dhe je dhash të gjitha dhanat, je fotokopjove të gjitha dhanat për këtë vepër dhe ai më premtoi se do të interesohet. Ka angazhuar shokun e vet, cili është në pension, përndryshe jurist, nga Kosova, zotni Husemedin Oruçi, i cili ka bërë hulumtime nëpër arkivat e Londrës. Pas disa muajve më lajmëruan se këtë vepër e kanë zbuluar dhe Fondacioni Lika e siguroi. Ashtu duke u falenderuar kryetarët të Ulqinit, zotni Gëzim Hajdinaga, në përkujdesin e tij, këtë vepër e interpretuam si vjet për ditën e Ulqinit, e cila ka qenë me 2 prill në Ulqin. Këtë vepër e ka interpretu formacioni harkor i Akademisë Artës, ku ka antar edhe cilët janë në orkestrën simfonik të Teatrit dhe Operës së Tiranës, dhe me një sukses u interpretu në Ulqin, dhe soliste ka qenë profesoresha e Akademisë Artës të Tiranës, zonja Shqipëzani. Teksti i polkës është shqipruar nga profesor doktor Uzhdi Ushaku në formë të esesë dhe është titulluar Në botën e fjalës dhe të notave dhe është botuar në librin e tij Ulqini në përmasa kërkimit dhe frymëzimit. Pasi që është arritur qëllimi dhe Polka Dulcinea me së fundi është ekzekutuar në Ulqin, profesori i muzikës Jusuf Lika thotë se planifikohet që në të ardhmen të kompletohet partitura dhe kjo vepër të ekzekutohet nga një orkestër simfonik më i madh.
Seigneur.